Duke falendëruar shumë për interesin që keni ardhur kaq shumë të numër sot, dëshiroj të filloj sesionin e pyetjeve. Fation, mund t'ja kalosh yllit, lutem. Përshëndetje të gjithëve, president, cila ishte ai moment, ai premtim që ju bindi për zgjedhur Silvinion mes disa alternativave që ju kishit për pasues të rjes? Në fakt, unë nuk e di nëse ne, ose në media kanë dalë emrat që ne kemi kontaktu dhe kemi diskutu. Edhe nuk ka qenë e lehtë që të vendosim se kush do të drejtoj ekipin kombëtar. Me gjithë trajnerët, apo tamam, trajnerët, kandidat të mundshëm për trajner, gjë e parë që i kam thënë është që duhet ta dini që kombëtarja në Shqipëri nuk është vetëm një skuadër futbolli, por është nga gjërat më të rëndësishme të shqiptarëve, kështu që kjo është një përgjegjësi e madhe për mua që duhet të vendos se kë nga trajnerët. Tani pse pikrisht Silvinho? Në fakt, kur kemi bisedu me Silvinho, takimi mes nesh ka qenë në Milano, nuk kemi bisedu thjesht me Silvinho, por kemi bisedu projektin ton dhe të ati, stafin e ti, dhe duke pas parasysh eksperiencen si futbolist, jo shumë eksperiencë si trajner, por me një loj dëshirë për të sfiduar dhe për shkuar më lartë, kam menduar që kjo është një zgjedhje dur ne për të marrë atë që duam, për të rritur sa mundet futbollin shqiptar dhe për të arrit objektivin, dhe trajneri për të qënë për të qënë në një shkallë më lartë në karjerën e ti. Tani, edhe kur kemi diskutuar me SNESH, me stafin teknik të federatës, kemi pas emra me më shumë eksperiencë si që ishte trajneri që sa po për solo, apo edhe kemi thënë Filani, shumë i vjetër, Silvinho, shumë i ri, po që këtë marim, tri unë apo të vjetër? Që i vendosëm të marim tri unë dhe mendojim që mund të shkojmë më për para. Ashtë dhe me pyetjen radhës, se ndi Tufa. President, pas tre trajnerve radhës nga Italia, vjen një trajner brazilian, ka ndryshuar koncepti jytë edhe për përzjedhin e trajnerit, apo jemi gati në për të bërë ndoshta një loj kapërcimi? Nuk jemi njës nga nacionaliteti, por jemi njës nga cilësit sportive dhe njërzore. Kështu që, në fakt, kalosh kontinentin nga Amerika në Europë ose kundur ta, do t'ishte një gjë e vështirë, sepse gjithsesi mentalitetet nuk janë shumë ngjashme, me gjithse dikush nga miqët e mi më ka thënë që mentaliteti Argentinas ngjason shumë me ne shqiptarët, le ta shohim. Por, të tre njerëzit që ne kemi në panel janë me një eksperiencë europiane më shumë se sa 15 vjeçare, kështu që është një barierë që e kanë kaluar. Pastaj eksperiencën sportive me ekipe është me ekipe shumë dha, është e mjaftushme për ta ndihmuar Shqipërinë drejt rezultateve pozitive. Madje se po përsëris ose po them shumë thënie të miqve, dikush më tha, po ç'mendohesh o njëri, ata kanë luajtur me Zotin. Kush është Zoti? Tha Messi. Kështu që desh se kanë lytë me Messi, duhet jetë mirë. Kjo, pa dyshim, duke lytë me ekipet në dha, merë eksperiencë madhe, duke qenë fitus, ke mentalitet fituzi, dhe të tre bashkë me pjesën tjetër stafë që dhe jetë, do të ndihmojnë Shqipërinë.